Këtë sezon verur plazhet do t'jepen me qira nga pushteti vendor. Subjektet të cilat duan të përfitojnë, duhet që më parë të plotësojnë disa kushte. Kontrata e subjekteve lidhet me bashkit, më pas zbatimi i saj do të monitorohet nga Agjencia Kombëtare e Turizmit. Është një vendim qeverie që rregullon mënyrën se si jepet plazhe me qira. Është një detyrë që i ngelet dhe detyrim që e bën bashkin për kace të marri masat e duhura, por gjithashtu do ketë edhe një risi të re, pasi do jetë Ministria përgjegjëse për turizmin me Agjencinë Kombëtare të Bregdetit që do mbledhi të gjitha kontratat që njësitë vendore do të bëjnë me individet për katës. Këshilli i ministrave pak ditë më parë ka miratuar vendimin e heqjes së vizave për shtetasit nga Arabia Saudite, Katari, Omani, Rusia, Gjorgjia, Bielorusia për periudhën 15 maj deri në 1 nëntor. Sipas drejtorit të Agjencisë Kombëtare të Turizmit, Ardit Çollaku, synimi është rritja e numrit të turistëve, të cilët vijnë për të vizituar Shqipërinë. Udhëtimi pa viza parashikohet të jetë për të gjitha pikat doganore kufitare që prekin Shqipërinë. Aktualisht me Rusinë ne patëm disa kontakte duke filluar nga muaji mars i këtij viti. Një ndër pikat kryesore që ata cilësonin për Shqipërinë ishte edhe fakti që Shqipëria nuk preket aktualisht nga flukset e emigrantëve ose nga kanalet e emigrantëve të cilët kalojnë në drejtim të shteteve europiane. Ne shpresojmë që vitin e ardhshëm ky regjim mbazet mund të shtohet edhe në një numër tjetër shtetesh. Pak ditë më parë në aeroportin Nën Tereza mboriti dhe charteri i parë me 80 turistët nga Ukraina, ndërsa sipas Ministrisë së Ekonomisë dhe Turizmit, pritet që në ditët e në vijim të shtohet numri i turistëve që vijnë për të vizituar vendin tonë.